është Kosova atyre, jo Kosova vërtet. Kosovën e vërtet e gjejmë mes njerëzve të Kosovës, mes popullit tonë, e kemi parë gjithandej, e kam parë në sytë e një vajzë të vogël që më thotë se dëshiron të bëhet shkencëtare këtu, në vendin e saj, jo larg, jo diku tjetër, por këtu në Kosovë, në vendin më të bukur në botë. E kam parë dhe djalin e ri që stërvitet çdo ditë në borë në shi, me një ëndër të madhe para vetës që një ditë në hapat e Donit e Vedatit ta përfaqësoj Kosovën tonë në arenat më të mëdha të botës me flamurin e Republikës në gjoks, me atë flamur që për të nuk është objekt lara, por është identiteti ti, është sakrificë e prindëve ti, është nder për të ardhmen e ti. E kam parë tek ndërmarrësit që nuk dorëzohen edhe kur pengohen secilën ditë, tek formerët që zgjohen para agimit, pa e humbur besimin se toka e Kosovës ende mund dhe duhet japë më shumë. Në mësuesin që vazhdon të edukoj me përkushtim edhe kur nuk dihen vlerësimin që meriton. Në mjekun që qëndron deri vonë spital, sepse ai e di se dikush ka nevojë për të. E kam parë edhe tek mërgjimtarët tonë që pas gjithë atyre viteve larg ende e quajnë Kosovën shtëpi, e vetën me qëndrim të përkohshëm në Evropë. Në nënën që e pret kthimin e fëmijës së saj me mall e që nuk shuhet ky mall kurrë. Baban që punon gjithë jetën me vetëm një ëndër që fëmijët e tij ta kenë më mirë se ai. Dhe mbi të gjitha e kam parë te secili qytetar të zakonshëm e këtij vendi që pavarësisht zhgënjimeve ende zgjohet mëngjes me dinitet, me punë, me besim, sepse ky popull nuk mund të lodhet, mund zhgënjehet, por nuk pushon kur së ndruari për një Kosovë më të mirë. Kosova e ka popullin më të mirë në botë, le t'i japim udhëheqjen që e meriton, jo mashtrues, jo përçarës, jo autokrat vegjël që pushtetin e shohin si pronë e qytetarin si turm. Prandaj, sonte të dashur qytetar, nuk qëndroj para jush për të numëruar vështirësit, i dini ato, i jetoni ato çdo ditë, dhe nuk qëndroj para jush as për t'ju ftuar në dorëzim e në ankesa, sepse ky popull nuk është popull i dorëzimit, ky popull ka ditur qëndroj edhe atëherë kur gjithçka dukej e pamundur. Populli që ka ngritur shtetin e vet me besim, sakrificë, me këmbgulje, jeni krenar për këtë, askush sikur ju, asnjëherë më sikur ju. Punën e madhe tuaj si popull, arritjen tuaj si gjenerat, po u ofendojnë çdo ditë politikan komedian. Kosovën e lirë e të pavarur, të rindërtuar e rikrijuar, me polici e me ushtri të djemve e vajzave tona plot trimëri, po a trajtojnë si një podrum me ujë. Problemi nuk është e podrumi, problemi është ai sy i atij që nuk arrin të gresh shikimin alt, sepse po të shikonte nalt, do të kuptonte një të vërtetë të thjeshtë. Shqiponjat nuk jetojnë në podrume i gjeni ata që kanë frikë. Shqiponjat jetojnë në lartësi, shikojnë larg, fluturojnë mbi stuhi, dhe ky popull i Kosovës, kur nuk ka qenë popull i podrumeve, ky popull ka qenë popull i shqiponjave me plot krenari.